Mediat italiane i kanë bërë jaun ekspozitës së parë personale që kryeministri Edi Rama ka hapur në Itali. Punimet e tij u ekspozuan në galerinë Alfonso Artico në Napoli mbrëmjen e së martës. Arti ka qenë një konstante në praktikën e Ramës gjatë gjithë karrierës së tij politike, qoftë si sferë qendrore e punës së tij publike, qoftë si zgjatimi i karrierës së tij të parë si artist, theksojnë mediat italiane. Vizatimet e prodhuara mes 2000 dhe 2012 janë vepra më e madhe e prodhimit të tij. Ka përdorur letrat e zyrës, ekstrakte të agjendës së përditshme apo nga korespondenca zyrtare. Ekspozita do të qëndrojë hapur deri në 26 korrik.